Përshëndetje, jemi tek dialogu 2 I past perfect. I had a row, ose I had a quarrel with James. E kemi marrë dhe në përparat e nivelli 2 row në British, jo row, sepse po shqiptoa row në të dy anglishtet të përkthehet resht. Ndërsa në anglishtën britanike vetëm do shqiptohet row, zëng ose zihem, debat bëj debat. Quarrel është në të dy anglishtet zëng zihem, debat bëj debat. Këtu kemi past simple, I had a row with James. Ndërkohë, tek dialogu I parë në nivelin 2 kemi pasur I've just had a row ose quarrel with James. Emri nuk ka problem. Pra ishte present perfect, tu është past simple. Çfarë ndryshimi ka? Nëse thua I've had a quarrel, do thotë që është diçka më freskët, diçka më afërt në kohë. Pra, kanë dikimin të tashmin, akoma I kam nervet e acaruara. Ndërsa, I had a row ose a quarrel with James, kur? Para një ore, para dy orësh. Pra, është gjithçka e mbyllur dhe është më largët në kohë. Pra, e njëta gjë si situata që kemi këtu. Oh dear, është e njëta gjë me oh no, oh mos. Nuk themi asë njerë oh don't. Themi oh no, ndërsa... Oh dear, është kryesisht është duke dalë pak a shumë, është janë moshat e mëdha të cilat e përdorin më tepër. Ndërsa të rinjt në përgjithësi nuk I dëgjojnë të thonë oh dear, në përgjithësi nuk I dëgjojnë. What about, për çfarë? My birthday trip, për udhëtimin tim të ditëlindjes. Your birthday trip next weekend, për udhëtimin e ditëlindjes tënde javën tjetër. Exactly. He's annoyed at me because I didn't invite his new girlfriend. A ishte I zemruar me mua sepse nuk ftova të dashurën e tij të re. Fillimisht, e para fare, annoyed, shikoni pak, shoqërohet me is, nuk mund të jetë folje me dë, por është mbiemër me dë, keni kujdes, I zemruar. Dhe, do keni kujdes që, kur bëhet fjalë për annoyed, gjithmonë do shoqërohet me at, annoyed at. Dhe si që të ishojmë dhe në fund, është gjithashtu edhe mad at, që janë paka shumë të parafër ta. I acaruar me mua, I mërzitur me mua, I mërzitur, annoyed, I acaruar me mua, pak sa me fort, është mad. Because I didn't invite his new girlfriend. Pse në rast e konkret, përdor past simple, dhe nuk përdor present perfect. Sepse, ftesat dërgohen në një moment të caktuar. Pra, nëse është bërë shpërndarja e ftesave, pra letrave, ftesave, atëherë nuk mund të ketë mendikimin e të tashmen, sepse gjithçka është mbyllur. Pra, ndaj të përdorësh I didn't invite. Pra, kur u bë ky si veprim, pse nuk ishte një ftesë edhe për të dashurën e tij? Nëse do ishte në present perfect, haven't invited, mundoni pak, para se t'ja u them unë, pra, çfarë konteksti do ishte? Pra, because I haven't invited his new girlfriend. Çfarë konteksti do ishte? Letra, ftesat e kam akoma në dorë. Por asnjëra prej këtyre copave të letrës, pra ftesat, nuk shkruhet emri I të dashurës së tij. Pra, ky është ndikimi që kanë të tashmen, sepse veprimi ende nuk është mbyllur kush, pra regjistrimi të gjithë emrave, po jo pjesa e fundit e veprimit, pra që është shpërndarja e ftesave. Vetëm në këtë kontekst do kishte kuptim present perfect simple. Ndërsa kur pasia ndar ftesat, do të ishte vetëm past simple. Hadn't they already sent out the invitations before they got together? And fillimisht sent out, është sent është pjesoja e send me dë. Sent out është shpërndaj. Already, nëse do shoqërohet me present perfect simple, do përkthehet tashmë, ose tani. Por, në rastin konkret kemi past perfect, kemi hadn't sent, nuk përkthehet me tashmë tani, por është në atë kohë, ose atëherë. A nuk I kishin shpërndar në atë kohë, pa hadn't they already sent out, a nuk I kishin shpërndar në atë kohë ftesat për para se ata të lidheshin bashk, they got together. Kemi past perfect, hadn't sent, dhe past simple, got. Kemi dy veprime. Pra, they got together, ata u bashkuan kur? Para një jave. Po, a nuk ishte ndodhur shpërndarja e ftesave më për para se një javë